Tirana ka marrë një fitore tenistike me shifrat 5-2 kundër Apollonis për llogaritë javës së 26 të Superligës. Në Air Albania, Bardh dhe Blu tenisën shumë mirë takimin duke realizuar me Bathën, por brenda pjesës së parë miqt nga Fieri përmbysën me Leventin. Sfida që ishte e thjeshtë në letër u bë e vështirë në fush. Megjithatë, në pjesën e dytë Bardh dhe Blu barazuan me Torasën para se Batha të përmbyste shifrat. Më tej gjetën në rrugën e Rjetës edhe Ismail Geci me Kalen. Me këtë fitore, kampionët në fuqin gjitën në vendin e 5 me 41 pik, 3 më pak se Partizani, ndërsa javën tjetër përballen me Skënderbeun. Ky i fundit ndërkohë ka bërë surprizën sot, duke mposhtur në Elbasan Arena 0 me 1 Kuksin, që ka marrë humbjen e dytë radhazi dhe e ka çuar në 7 numrin e ndeshjeve pa fitore. Golin 3 pikësh e realizoi Mensa, ndërsa me këtë fitore korçarët ngjallin shpresën për mbijetesë në Super League. Sa kaq më herët Bylis barazoi 1-1 kundër Kastriotit, në një ndeshje që prodhoi shumë episode. Fillimisht bllokuan krutanët fal Prodanit në minutën e dytë, ndërsa më pas në tepe barazoi Provendasit në pjesën e parë. Ky rezultat mbeti i pandryshuar deri në fundin e lojës. Ndërkohë po për llogaritë të javës së 26 të Superligës një ditë më parë, Teuta mposhti 1-0 Laçin duke marrë vendin e parë, me po aq pikë sa Vllaznia që barazoi pa gola kundër Partizanit. Javën e ardhshme që luhet të shtunën dhe të dielën, spikat përballja mes Laçit të vendit të tretë dhe Vllaznisë të vendit të dytë, që ndahen me 2 pikë.